Në një nga fshatrat e zonës e Kavajës, ruhet një karrige e thjesht, por me një histori mjaft interesante. Karriga është pronë e fiqiricanit, e ai e ruan atë me xhelozi, pasi ajo është pjesë e fillesave të historisë pluralizmit të këtë fshate në të gjithë vendin. Por, nisur nga ngjyra dhe emri mbi shpinorën e saj, ajo tashmë është edhe pronë dhe dëshmi e lëvizjes demokratike në periudhën e hershme të vitit 1991 në zonën e Kavajës. Në të është ulur lideri i Partisë Demokratike, Sali Berisha, e fiqiricani, një fshatar, ishi përsekutuar dhe i thtari këtij udhëheqësi, me cilin ai filloi misin që kur Berisha shkoi për herë të parë për të bërë mitingun në këtë fshat, që ishte edhe zonë bastione së Majtës. Sipas Canit, ditën kur Berisha pritej në fshat, antarët e ish Partisë së Punës u treguan aq aktiv, saqë mbyllën të gjitha institucionet social-kulturore, me qëllim që ai të mos kishte mundësinë komode për të ndenjur e për të biseduar me fshatarët e Gërmenasit. Edhe lokali i vetëm i fshatit që mbyllur, mungonin tavolinat dhe karriget. E fiqiriu shkon në shtëpi, e pas pak kthehet me karrigën dhe tavolinën e tij. Në 91 në ftuam për të dalë këtu për të njohur me popullin, për të bërë një mbledhje për të për të shfaqur programin që do të shfaqë Partia Demokratike në fillim, që se Kavaja ka qenë qendër. Ne mendojmë me deputetët me Luan Shkuqin me këtë shok të Kavajës, e ftuam që të vinë ditë këtu në fshatin tonë Gërmaj. Aja pranoi, edhe erdhi. Po mentaliteti këtu është shumë i dobët, shumë i cekët, i mëllën shkollën, maternitetin që ishin ta qenër të dojë, mas me qitë asë i lojë gjojë me pritë, asë të valinë, asë karike. Në muaj të valinë në shpije, në karike nga shpije, me gjithë vlezinë të vlajnë e pa të zhja kërëtarë për tijë demokratike, vlajnë vogullë, edhe fillum, im e pritëm, erdi e pritëm edhe, që nga e ditë dhe i sotën këtë karike arruje të ose liberisës, të sa shumë njeri ma tjetër. Shumë politikanë dhe koleksionistë kanë dashur ta kenë të tyren këtë karrige të veçantë, por fiqiriu nuk ka pranuar që ta shesë atë, kundrejt asnjë lloj çmimi. Më pa kanë ardhur, kanë pyetur me gazetare, me njerëz shumë, na jep karrige sa lek do, nuk bën dhafë fare, nuk shitet për dinjë, nuk shitet miku, nuk shitet mi lek, se miku ka qenë ulë tu. E tani, e që nga ajo ditë e vitit 1991, kjo karrige është ruajtur në shtëpinë e tij, e papërdorur nga askush, e ruajtur si një objekt i çmuar, si një piketë thjesht ndoshta e rrugtimit politik të Sali Berishës.